Mbase ja kishte marrë, aktoria Eva Lika i tregon dhuratën që i bërin ndriçim xhepa. E ftuar në një program televiziv, aktoria e njohur Eva Lika i ka kujtuar me nostalgji fillimet e saj të karrierës, ku për herë të parë përmendi një detaj shumë interesant. Ajo tha se kolegu i saj, aktori ndriçim xhepa, i ka dhuruar artistes një make-up gjatë xhirimeve. Kjo pasi Alika ishte shumë e fiksuar me kujdesin ndaj vetes. Më kujtohet, më ka dhuruar një herë Çimi një make-up bëjqelli një të vogël tek filmi Njeriu i Mirë. Mbase ja ka marrë Margaritës se unë sa kisha filluar në teatr, me atë lyesha pak tek syt. E pyetur nga moderatorja se ku i gjente veshjet e veçanta dhe pak të guximshme për atë kohë, aktoria tregoi se i bënte vet. Ajo tha se ka pasur një natyrë pak rebele, por kjo ishte karakteristik e veçantë për të, pasi publiku ishte i marrosur pasaj.